Patjetër që po. Të gjithë propozimi i ministrit të drejtësisë Ylli Manjani për të angazhuar ushtrinë në luftën kundër kanabisit solli reagime të menjëhershme brenda qeverisë. Ministra e Mbrojtjes Mimi Kodheli e konsideroi si jo serioze kërkesën e Manjanit dhe ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri tha se vendi nuk ndodhej përballë një emergjence kombëtare. Siguria është një gjë e serioze. Edhe forcat e armatosura janë një gjë serioze. Dhe kur flitet për forcat e armatosura dhe për gjërat serioze që ajo bën, duhet flitet seriozisht. Besoj është një propozim i pasakt, por hyn të propozimet e dëshirës mirë. Unë besoj që puna jonë nuk bëhet asë nëpërmjet konferencave të shtypit, por bëhet duke marrë masat e nevojshme. Por Manjani ka vazhduar polemikën me kolegët në qeveri. Në një status në Facebook, ministri i drejtësisë thekson se lufta kundër kanabisit është një çështje serioze dhe serioziteti nuk përcaktohet nga cilësia e koltukut që ofron detyra publike. Çështja e shkuljes së hashashit nga toka, por edhe nga mendja jonë, është sot më seriozja. As shoqëria, as ekonomia, as politika, as biznesi, rinia jo, nuk kanë hajër nga hashashi. Përhapja e këtij fenomeni është katastrofë për të gjithë ne, prandaj e përsëris edhe një herë atë që thash të martën e shkuar. Nga ky fenomen duhet të ndahemi tani. Më vonë do të jetë shumë vonë. Tani është momenti për t'i dhënë dërmën kësaj të keqeje që është ende në fazat e hershme të saj. Më vonë do të jetë vonë, sepse trafikantët do kanë modernizuar infrastrukturën, do kanë bler politikën dhe do kanë në dorë ligjin. Rinia e sotme nuk mund të rritet me trupin që i merr formën e karikes dhe me mendjen e trullosur nga tymi dehës i hashashit. E ardhmja jonë është më serioze se sa kaq. Ministri i drejtësisë shkruan se të gjithë pa dallim, polic, ushtar, politikan dhe zyrtar, duhet të jenë pro shfarosjes së kësaj të keqeje. Tani është momenti të shfarosim farën e hashashit, sepse na duhet krau i punës për ekonominë e liqme kombëtare. Ekonomia nuk zhvillohet dot nëse krau i punës joshet të dalë partizan nga ekonomia raskapitës e hashashit. Tani duhet të ndërhym fort e me mend në kokë që të parandalojmë ngjarje kriminale që burojnë natyrshëm nga hashashizimi i shoqërisë. Duhet të ndalojmë farën e hashashit, por edhe rekrutimin e ushtarëve që ruajnë parcelat e paligjshme dhe bosët e tyre që kërcënojnë sigurinë tonë publike. Të gjithë duhet të jemi pro shfarosjes së kësaj të keqe, më e madhja që kemi sot midis nesh. Të gjithë pa dallim, polic, ushtar, politikan e zyrtar, të gjithë pa dallim. Duke ju referuar propozimeve të fundit të ministrit Tahiri për amendime në kodin penal, Manjani risjell në vëmendje faktin se që në prill të këtij viti ka depozituar në qeveri projekt ligjin për ndryshime në këtë kod. Dhe Manjani e mbyll duke theksuar se ky projekt është aty në qeveri në pritje për miratim. Flasësh me njerëz, ju dini që unë flas shumë me njerëz, ecet në gëmë.